Gjatë 24 orëve të kaluara, si pas statistikave të sektorit për pun të brendshme në Tetov, Për mos mbajtje të maskave mbrojtë se për gjithse 112 persona janë përgatitur dhe lëshuar urdhëresa pages për kundërvajtje, në përputhje me në njash nga dekreti për katë si qeveris. Gjatë gësaj periudhe nga inspektoriat i shtetror sanitar dhe shëndetsor në rajonin e tovës dhe gostivarit për 616 persona janë përgatitur vendimet të reja për izolim kursi janë kryer kontrolen dhe 426 personave me vendimet të tila dhe nuk janë konstatuar mos të vendimeve. Si pjesë aktivitet të intensifikuara për rend dhe sigurimet të madhe në parkimet e Tetov dhe Gostivar, dhe janë zbuluar dhe sankcionuar ligjorisht gjithsej në nëntëmëdhjet automjetet të parkuara në mënyrë të palishme. Janë përgatitur para për shtresa adekuate për kundërvajqen dhe pronarve të veturave, kurse të njëjtat janë ngritur nga shërbimi merimangë dhe janë dërguar në vendet të caktuara për këtë veprim të